Vendimi i qeverisë ja data kur do të mbyllet TikToku në Shqipëri, çfarë kërkoi AEKP. Autoriteti i komunikimeve elektronike dhe postare ka kërkuar këtë të marrë zyrtarisht mbylljen e aksesit të platformës online TikTok. Në një email të dërguar të gjitha subjekteve ISP, ofrues të shërbimeve të internetit, AKEP ka kërkuar që të bllokojnë aksesin e TikTokut brenda datës 13 mars. Autoriteti kombëtar për sigurinë kibernetike AKSK me shkres numër 1196, protokoll datë 10/3/2025, administruar në AKEP me numër 359 fraksion 2, protokoll datë 10/3/2025 ka kërkuar marrjen e masave të nevojshme për bllokimin e aksesit aplikacionit TikTok dhe infrastrukturën e tij digjitale në territorin shqiptar, duke ndërmarrë veprime të mëposhme. Bllokimi i IP-ve të TikTokut në territorin e Shqipërisë, bllokimi i DNS-ve të TikTok në territorin e Shqipërisë, bllokimi i SNI, Server Name Indication të TikTok në territorin e Shqipërisë, bllokimi i IP-ve të kompanive të BitDance në territorin e Shqipërisë. Në shkresën e AKSK-s citohet baza ligjore vendimi i Këshillit Ministrave numër 151 datë 6/3/2025 dhe listën e të gjitha IP-ve dhe domenve për të cilat kontrollohet bllokimi i aksesit thuhet në njoftim.